mir näher, muss deine Eltern nicht schön. Teren let me mark grave pare I tam tam. Kus kijken? Kus, best wel.
Kosovaros. And where? And then we have to go. Dirt bullets. Thank you.
Kjo pjesa krojt, ha? Po, po që kjesht? Dini se kush e ka bërë këta? Po sigurisht që se dim gjithë popullit e dimi edhe na e dimi se a djetë e gjithë me djetartë një numër i madhë, sigurisht 500. Mi di sa jënë konë, gjithë jemi konë të rrethëgumë. Ta në otë ka ljeve dhe shumë armatimi veç kërsetke. Tash, sad, momentalisht në personalisht, sad e di që baba jam kam betë këtu. Këtë njëftoj një fshatari jemë, ta se baba ju të nështë këtu i egzosurë të unë, po dhjetë edhe shajat e refalave të armatimit. All we know that that they have done this and at the day where we have been then the massacre, then the killings have been carried out, we have been surrounded by some 400 or 500 police forces, military and paramilitaries all, and we all know that they have done this. And yet, just today, I was told by a friend of mine that your father was killed in this place. Why? Why do you think it was done? Pse mendoni se është bërë kjo? Po vetëm pse jemi shqiptar, për dyshe besoj unë tjetër, s'kan pas arsye se s'kemi bërë atë tjetër. As jemi kanë kundër atyne, po pse jemi shqiptar, pse jetojmë këtë tokë, sigurisht për ato. Just because we are Albanians and we live in this place and they don't want to see this. This is the first time you've seen the body of your father. What are your feelings now? Kjo është hera e parë tash I sot që shef trupin e babës tonë në këtë gjendje. Si ndjehesh? Çka të ndjej? Si gjithë populli, edhe unë e përjetoj më tragjedisë. Besoj që e përjeton dikush. As our people have suffered. Me likuidu babën. This is a tragedy. Seeing of his own justice can be done. Mendosi drejtësia do të dali. Po duket se ja shpresoj se ka. Yes, we see the signs and we hope in that. Mos I ekzistojnë gjitha institucionet botërore edhe gjyqi Hagës besoj se do ta denoj aktin barbar. Since the world has its own institutions and the tribunal will react about this barbarian acts committed for to us. Thank you. Meqen se I baba që jashtë I ndohën këtën mes këtyre lisave që ne në vjen të rishtim të shofëm është të shtirë të I përshkrujmë të dhembje po këto dhembje ne letëson ekipi juaj që gjeti ko dhe u mundu të dalë në këto bjeshk të I paraqes botës të gjitha këto krime barbare që I ka kryjë Serbia bashkë me elitat paramilitare dhe militare dhe që të nikët e tyre që të veshën me uniformat të ndryshme qoftë ushtarake apo policore që zdalojnë të cilat kishin vetëm një komandë nga një urdhër që kryhejnë nga Beogradi dhe këta ishin vetëm ekzekutor të tyre Vedojme që të unë, si nga përse dhe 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 Shkrish mund. Gjurë në kamera I henin edhe 2 orë, 3 orë, se të në vojtej.
Thank you.
faccia, guarda indietro. A Roma. Lì, vai. Filha de amor, meu filho. Filha de amor, meu filho.